Këngëtarja Linda Halimi është një nga banorët në të përfolura të Big Brother VIP Kosova 2 për shkak të deklaratave të saj të forta në lidhje me ngacmimet që i kanë bërë këngëtarët e famshëm shqiptar. Në një prime ajo tha se këngëtari dhe banori Big Brother VIP Lero Muharremi ka ngacmuar seksualisht. Gjithashtu pas primit Linda nuk u ndal teksa tha se dhe reperi Ledri Vula e kishte ngacmuar në rrjetet sociale. Po ashtu ajo tha se shumë këngëtarë të famshëm kanë trajtuar partnerët e tyre dhe se kanë ngacmuar atë. Ndoshta gjithë një prime Linda nuk kursev as konkurrentin Lumbardi për të cilin tha se kanë ngacmuar seksualisht. Ti ke dashur të më fusësh gishtin në gojë, kush je ti me më thën mua ma lëpi gishtin, veç burritimi ja lëpi gishtat e krejt, i është drejtuar Linda me tonet të ashpra Lumbardit gjatë primit. Nisur nga deklaratat e Lindës, konkurrenti Big Brother VIP Kosova 2, Blerando është shtallur kesh me këngëtaren, teksa artistja po kalonte dhe konkurrenti i ri Meridoni i hedh një vështrim. Blerando i thot, mos e shisë del kesh në prime, tensioni mes konkurrenteve po rritet gjithnjë më shumë, kur pyetjet dhe përgjigjet provokuese nga publiku kanë nxitur përplasjet të drejtpërdrejta dhe akuzën ndaj disave. Ganiu dhe Lumbardi janë bërë objekt ngacmimesh verbale, por vëmendjen kryesore e rrëmbën nga përplasja nëpërmjet Lindës dhe Lumbardit. Linda akuzoi Lumbardin për një veprim që ajo e konsideroi si një akt të hapur provokimi. Sipas saj, Lumbardi kishte tentuar t'ia fusë gishtin në gojë pa asnjë arsye të justifikueshme, pasi e kishte bërë gishtin me krem torte. Linda jo pak herë ka pasur përplasje të tilla dhe me kontekst të tillë ndaj meshkujve të shtëpisë. Ajo ka akuzuar gjithashtu për ngacmim seksual këngëtarin Blero dhe gazetarin komedian Gani Gërmia.